Unë jam Gzim Sfeqla, shef i grupit asamblezve të levizësve të vendosje në Kuvendin Komunal të Prishtinës. Atëherë, problemi me tokën e kërkuar nga Sani Hill doli dje në publik, por është qysh mëti si i tiju. A mund të nga tregoni historinë nga fillimi deri dje, si ka rritur? Po, atëherë, si që dim, festivali Sani Hill është një prej festivali, pa dyshim festivali më i madh në Kosovë dhe një prej festivali më të mëdha në rajon, që disa vite, disa edicione është mbajtur në Prishtinë. Mirë po, me atë sa kam informacione në mandatin e kaluar të Kuvendit Komunal. Kuvendit Komunal ka marrë një vendim për ndarjen në parcele në Bërnic. Mirë po, Ministria Administrimit Pushtetit Lokal, si organ mbikëqyrës i vendimeve të komunës, e ka anulluar atë vendim për shkak të shkeljes së ligjshmërisë. Ndërkohë tani në këtë mandat, me datën 10 maj, Kuvendi Komunal i Prishtinës ka marrë një vendim tjetër për ndarjen e një parcele prej 17 hektarësh, po ashtu në lokacionin e njëjtë në Bërnic. Ne si grupi i lëvizjes vetëvendosje kemi qenë fuqishëm për krajën e festivalit Sani Hill. Mirë po, gjatë prezentimit të dosjes së festivalit në lidhjen e Kuvendit Komunal kemi vrejtur shumë mangësi. Çfarë konkretisht ju ka shqetësuar juve, që keni kundërshtuar, marrëveshja e komunës me kompaninë, apo çka tjetër, apo diçka tjetër? E kemi parë që dosja nuk është e kompletuar, nuk janë respektuar procedurat dhe kemi shfaqur brengën tonë se në këtë mënyrë nuk do të kalon ligjshmëri në ministri dhe do të mbetemi vonë për festival. Kjo është sa i përket anës procedurale. Në anën tjetër vërejtjet tona te kontrata i kemi pas për kozgjatjen në cilën është nënduar që të jepët festivali për 99 vite, pastaj për qasjen e atë festival, si pas asaj kontrate, festivalet tjera të nivelit vendit që janë, si për shembol Bira Fest, ose festivalet tjera matë vogla, nuk e kam pas lejuar të zhvillojnë veprimtarin, aktivitetin e tyre në atë hapsirë. Pastaj qasja e tretë, vrejtje tona e tretë ka qenë për shkak se një për neneve të asaj kontrate, ose kontratet negociuar në mes të Zotit Rama dhe përfaqësuesve të Sani Hillit, thot për shembull që aktivitetet e cilat i organizon komuna, 30% fitimeve i merr komuna, ndërsa pjesën tjetër kompania. Do të thotë edhe atëherë kur komuna organizon diçka, kompania private Sani Hill SHPK i merr 70%. Domethënë kryesisht kanë qenë vrejtje parimore, vrejtje të cilat kanë mundur të negociohen dhe të kalohen, mirë po kemi hasur një kokë fërtësi të kryetarit Roma, i cili nuk ka dashur të diskutoj në këtë drejtim. Ne si grup fillimisht kemi kërkuar që atë ditë të tërheket nga rendi i ditës si pikë, të kompletohet dosja dhe pastaj nëse është nevoja të organizojmë edhe seancë jashtëzakonshme, vetëm që ta kalojmë si çështjen. Jeni akuzuar se ju, asambleistët e vetëvendosjes, kryesisht në Prishtinë, që keni ndikuar te qeveria për zvaritje të këtij procesi. Jo, kjo nuk qëndron as pak. Ne kategorik jemi dhe vazhdojmë të jemi që Sani Hill të mbahet në Prishtinë. Pri niveli lokal, te niveli që ndërohet deri te kryeministri, të gjithë kemi qenë fuqishëm për përkrajin e Sani Hillit. Ne vetëm kemi kërkuar të respektohet ligjshmëria, të respektohen procedurat, për shkak se i kemi ditur se në këtë mënyrë si po trajtohet, do të paraqiten problemet. Në asnjë mënyrë ne nuk kemi pengues të festivalit Sani Hill. Kjo më së miri dëshmon për shembull ja, pronat komunale kur jepen në shfrytëzim, komuna ka për detyrë që deri me 31 dhjetor të vitit paraprak të bëj listën aty në pronat të cilat parashihen të jepen në shfrytëzim. Sani Hill nuk ka qenë në atë listë. Dhe në këtë kuptim, Ministria e Administrimit Pushtetit Lokal ka dhënë një afat shtesë komunës që ta fusë këtë pronë me të vetmin qëllim që të bëhet ndarja parcelës për Sani Hill. Në këtë kuptim, fuqishëm jemi që Sani Hill të mbetet festivali i Prishtinës. Sani Hill është bregu i Dillit, Dua Lipa është bregu i Dillit dhe Sani Hill i takon Prishtinës. A kemi dhënë ju ndonjë propozim se si duhet të zgjidhet kjo çështje? Nga kompania Sani Hill, kanë thënë se ata kanë bërë edhe oferta ato tipe që ju rregullojeni ju, vetë pastaj ne e marrim me qira edhe oferta të ngjashme. Ne si asamblesë nuk kemi qenë të involvuar në negociatat me kryetarin, mirë po pyetjet tona i kemi parashtruar gjatë seancës. Kjo dëshmohet me video incizimet të seancës kuvendit të cilat janë të disponueshme në faqen e komunës. E kemi pyetur disa herë çka është kjo kontratë që ne vlerësojmë që është në dëm të interesit publik, ka thënë kjo është më e mira që mund të nxjerrimi në raste të tjera Sani Hill do të na ikë nga Prishtina. Domethënë qysh me 10 maj kryetari Rama e ka përmendur Tiranën. Si do të vijoj tutje për vitin e ardhshëm, çka duhet të bëhet? Duhet të rinegociohet marrëveshja, të miratohet kjo e njëjta apo ka ndonjë alternativë tjetër? Fillimisht ne kemi qenë shumë të befasuar dje me vendimin që është marrë për zhvendosjen e festivalit. Kur po them befasuar, po them që po mbështetëm natë se ne edhe dje, mëngjes, kemi qenë në bisedime me komunën dhe me përfaqësues të kompanisë që të arrihet zgjedhja për dalin nga ky ngërç.
Megjithatë, pas një kohë, nëpërmes mjeteve të informimit, jemi njoftuar se ata kanë vendosur që këtë vit të mbahet festivali në Tiranë. Tani është një çështje tjetër. Për mënyrën se si po mbahet në Tiranë, ka mundur të mbahet në Prishtinë në çdo moment. E tëra çfarë është dash të bëhet është që organizatorët e festivalit ta bëjnë një kërkesë në drejtorinë e shërbimeve publike për shfrytëzimin e përkohshëm të ndonjë hapësire. Nëse mbani mend, me siguri mbani mend, në gërmi festivali së në Hill është mbajtur. Kishim mundur ta gjejmë ndonjë hapësirë tjetër për ta mbajtur këtë vit festivalin dhe kishim pasur kohën e mjaftueshme pastaj që të rregullohet dokumentacioni, të kompletohet dosja dhe të arrihet një zgjedhje afatgjatë për këtë çështje. Ministria nuk e ka refuzuar. Do më thënë, akoma pa dhënë një vendim ministria, ata janë tërhequr nga Prishtina. Nuk ka nevojë që të renegociohet ose që bëhet rishtas marrëveshja. Kjo është në shqyrtim e sipër nga Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal, si organi i cili mbikëqyr gjitha vendimet e komunës. Nuk mendoj që ka nevojë për përmirësim të asaj kontrate. U dëgjuam tani zotimet e kompanisë private Sun Hill SHPK se ata nuk e kanë për tokë, dhe nëse nuk e kanë për tokë dhe nuk e kanë për 99 vit, atëherë unë nuk shoh problem dhe nuk shoh arsye që Sun Hill të largohet nga Prishtina. Faleminderit dhe juve.